Orë dhe kur kanë ardhur pushtet nuk kanë më fal, po çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? E madh për të mbajtur subvencionimin. Dhe kjo ka qenë arsyet kryesore të cilat orë dhe kur kanë ardhur pushtet nuk kanë më fal, po çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? Çu na po pushon e ai çfarë rrok tani? E madh për të mbajtur subvencionimin. Dhe kjo ka qenë arsyet kryesore të cilat